Bashkia e Malishit ka zhvilluar analizën vjetore të punës së bërë për gjatë vitit 2021. Në këtë takim kanë qenë në fokus punët e realizuara një vit më parë, defektet dhe problematikat e evidentuara dhe janë lënë detyra për çdo drejtori për të patur një vit më produktiv në shërbim të banorve. Kryebashkiaku Gëzim Topçiu ka vlerësuar në tërësi punën e bërë nga punonjësit e çdo sektori, por mbi të gjitha ka vënë theksin tek përmirësimi i shërbimit të ofruar për çdo banor të kësaj bashkie. Në çdo fillim vit ti bëjmë një analizë të vitit që sapo kemi mbyllur. Është një analizë më shumë për të evidentuar problematikat që ka çdo drejtori i çdo sektor, dhe në punën time të përditshme duat që secili të jap hakun që takon në kuptimin si e shikoi unë punën që bën gjithë secili. Në përgjithësi është bërë një punë voluminoze, është kam vlerësuar pothuajse shumicën e drejtorive të punonjësve për atë që kanë realizuar në një vit të vështirë, ta quajmë pandemik, për investimet që kemi realizuar, për të ardhurat që kemi siguruar, e në fund fundit mesazhi im ishte vetëm një, të rritim shërbimin ndaj qytetarëve, të shtojmë të ardhurat në bashki dhe të shtojmë investimet në rrugën, në kanalizime, në ujësielsa, pasi qytetarët kërkojnë më shumë nga ne. Dhe defektet e punës një viti që mbyllëm, viti 2021, të mos përsëriten apo të fillojnë të eliminohen pak e nga pak në këtë vit që po kemi filluar. Në këtë takim merrnin pjesë përfaqësues nga të gjitha drejtoritë nga çdo sektor i këtij institucioni të qeverisjes vendore.